16 nanorin 1990-s është një moment për të pa vete në pasqyrë. Është një datë e rëndësishme e rimëkamje sonë të madhe, para se cilës jemi të ftuar të pyesim se ku jemi, si ishim e si jemi në fakt. Dhe janë i paksa të hedhim sytë nga shoqëria e jonë dhe të ndalemi tek tendenca e çuditshme dhe paradoksale për të prekur edhe rajt e tabanit dhe thelbin e organizimeve shoqënore, familjen dhe kodet e saj, për të prish familjen, për të shkatërru familjen, për të shpërbate dhe për të kthy individin e sotëm shqiptar të riu në veçanti si një individ i dobët, pa imunitet, pa aftësi për të rezistu për ballë jetës, pa modele, pa nanë, pa babë, pa besim, pa fe, pa moral, fillikat, fillikat. Në vend që ne sot të flasim për problemet e familjes dhe nxitjen që duhet të ketë gjithë secili prej nesh, duke nisur nga institucionet e vendit, për të forcu familjen, për të forcu pozitën e nanës dhe babës, për të forcu rolin dhe për të kthy në fakt në ato shina ku e ka vendos Zoti i gjithësisë. Kështë e çuditshme, të diskutohet në parlamentin tonë, mledhje pa fund për të ndryshu kodin e familjes. A kthehet nana në numër pash hatrin e Zotit, tu i ma thoni? A kthehet baba në numër pash hatrin e Zotit, ma thoni? O bi nanash, o bi babalarësh, a jeni në vete? A jeni njerëz normal ju pash Allahun? A prishet familja për të trupëzuar agendat e shejtanit të mallkuar? A i që pranon me e thirr nanën me numër, a i që pranon me e thirr babën me numër, a i ka probleme të vërteta e të thella në identitetin e ti, në origjinën e ti, në thelbin e krijimit? Ka probleme të mëdha në vetë kuptimin e vetë vetës. Deputetët e parlamentit të Shqipërisë, qofshin ata të pozitës, atë opozitës, janë zotëri dhe zonja të nderuara, bi babalarësh dhe nanash të nderuara, që do të kenë kurajun për të mos kapërcymi i tabanin tonë kombëtar, që do të kenë kurajun për të dëshmu për para shqiptarve që i kanë votuar, por edhe për para atyre që presin me vëmendje për të pase maja Shqipëria, se si do të votoj parlamenti shqiptar, do të kenë kurajun e tyre qytetare, morale edhe kombëtare për të dëshmu sa janë njerëz me vlerë që meritojnë të jenë elita e kombit.